Butrint Imeri I dërgon mesazh Jorit në Big Brother VIP. Prej disa javësh në Big Brother VIP Albania ka bërë që shqiptarët dhe mbar botat i dërgojnë banorëve mesazhe dhe dhurata përmes një aplikacioni online të quajtur Big Love. Fansat mund të zgjedhin një emoji që nis nga vlera 3 euro deri në 100 euro, e cila është kurora. Dhe një mesazh shumë i papritur ka shkuar sot në shtëpi. Sipas asaj që u shfaq në ekran, Butrint Imeri ka dërguar një mesazh Jorit. Një bukuroshe si ti, mirë si të vish në Kosovë, shkruhet në mesazh që mban dhe emrin e Butrint Imerit. Jori në dhjetor përpara se të hynte në Big Brother ka deklaruar se dëshironte të hynte në reality show me Butrintin si i pëlqen dhe është shumë i bukur. Pas hyrjes ajo e përmendi atë para Luizi duke provokuar dhe duke thënë se është ishi i Kiarës. Kjo gjë e preku dhe Luizi, i cili tha Jorit se e ka prekur në pikën e tij më të dobët.